Тоа го глед, нема, нема царија ова слизиште, може би, широко, може би, може би, на парче до храмата, на парче ги каде.
Ka bo domë lart? Po, po, ka marrë 3 ura. 3 ura, da? Ali sa jam marrë 3, na, na. Aha. Drejt për drejt jemi, nëse ka mundësite. Do me thonë urat, 3 urat janë prishur, a? 3 urat janë prishur. Jemi nga Poroj dhe kemi një informacion pa konfirmuar, vetë si ke pa, a? Thotë se edhe urat janë prishur lartë, nuk e di, dhe ta konfirmojmë. Pra ju përshëndes vetë për drejtë nga Poroj, shikoni këtu një katastrofë. Në ditën për mbrojtjen e mjedisit, ditën ndërkombëtare të mbrojtjes mjedisit, ja që ka ndodhë pra në Poroj. Si duket lartë ka pasur reshet të mëdha shiu. Kjo është pamja këtu, do të tentoj të ngjitem më lart në fshat, si stan edhe te urat e fshatit.
Vazhdoj ngjitem më lart në fshat.
Mund të hipi. Që përë, të zimi unë dhe ta më të përdojë. Okej. A duket atë? Po do hipi unë amram të më krehish. Up, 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 up. E, faleminderit. Rishi urën, eh? Pa shumë. Po, di kam kalu. Po, larga ka ura tjera. Nëse din. Ja, këtu ka qenë ura, e cila nuk është më. Si mund dilet më tanë? Ande më tanë, si mund dalim s'ka rrugë, momentalisht? Po jo ura, ka t'i kundë? Jam prish ura. A, ka tre posh. Po jo, po jo nuk e kam pa tjetër, po them, kanë betur njerëzit të ndarë, a dalin. Si? Me breshën. Aha. Para dhe breshën, a? Po, jo, në bjeshk. Në bjeshk. A, do më thona, që kara breshër? Breshën, a që këto... Kunjë, në gjerëma, po? Gjerëma. Hala më nalë, ta? A, vetëm kjo ura është prishur, apo në që lartë të do ura tjera? Kjo ura më. Hë? Cila? Më nalë? Ura shumë e fejë. Si dilet atje? A, kështë në vërmohatë. Êshtë larkë? Përsa dilët, të përsa minuta? 10 minuta, a? Po jo, shkonë 3 për 3. Në internet. Po jo, a ka di shka që për pa? A ka di shka interesantë? A to po është po? Në ato është ure nëjë. Po. Do më tonë, domin ma i matë është ka këtu këtu me këtë urën, apo? A fshatin atër dhe rezikon të, a? Po, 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 po. A, këtu që. Thank you.
Tani do shkputemi për të rilidhur përsëri dikun tjetër. Ju përshëndes dhe vazhdoni të rini me Tetovo News. Pas pak lidhemi prapë.